Dy të dyshuar për spionazh po komplotonin për të sabotuar ndihmën ushtarake gjermane për Ukrainën janë arrestuar në landin gjerman të Bavarisë. Dy personat me shtetësi të dy fish gjermane dhe ruse u ndaluan në lokalitetin Bayreuth në dyshimin se spiononin për Rusin, deklaruan prokurorët gjerman. Ndajërit prej tyre 39 vjeç rëndoi një serë akuzash si planifikim për vendosje eksplozivi, zjarrvënje dhe mbajtjen e kontakteve me inteligjencën ruse. Ai akuzohet gjithashtu se ka luftuar për llogaritë të forcave të armatosura ruse në lindjen e pushtuar të Ukrainës, ndërsa i dyshuari i dytë akuzohet për dhënje ndihme në identifikimin e objektivave për të sulmuar. Gjermania është donatori i dytë më i madh i ndihmave ushtarake për Ukrainën pas Shteteve të Bashkuara me 28 miliard që nga fillimi i pushtimit në shkurt të 2022-shit. Sipas prokurorëve, i dyshuari kryesor akuzohet se ka diskutuar kryerjen e operacioneve të sabotimit në Gjermani bashkë me kontaktin e tij rus që prej tetorit të vitit të kaluar. Ai thuhet se kishte zgjedhur me kujdes objektivat e tij, përfshirë komplekse ushtarake amerikane, duke bërë foto dhe video dhe duke ja dorëzuar ato kontaktit rus. Ministri gjermani i drejtësisë Marco Buschmann tha për media se dy arrestimet ishin një tjetër sukses i rëndësishëm hetimor në luftën kundër rrjeteve të spionazhit të presidentit Putin.